Dashur miq, selam aleikum, mirë se shihemi në emisionin e përjavshëm Rrëfime Profetike. Rrëfimi i sotëm do të jetë mbi Xhurexhin, një adhurues i cili ishte shumë përkushtuar në adhurimin e tij, veçanërisht në namazin e tij. Mirpo çfarë ndodh me këtë person të përkushtuar namazin e tij kur nëna e tij i kërkon diçka dhe më pas historia vjen për të nxjerrë mësime dhe dobi. Për të dëgjuar historinë dhe për të kuptuar dobitë e kësaj historie, pse zgjodhi profeti alayhis salam t'ia u tregonte shokëve të tij dhe përpasoj ta dëgjojmë të gjithë ne besimtarë deri te ditën e gjykimit, do të kemi shpjegimin dhe prezantimin e orës nderuar Ahmed Kalaja. Selam aleikum se vini. Selam, rahmetullah, mirë se Jeta. Si është historia fillimisht thosh? Historia e Xhurexhit faktikisht tregohet nga sahabiu i nderuar Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili tregon se një ditë profeti sallallahu alaihi wasallam tha, ndër fëmijët që kanë folur në ndjep dhe përmendi pikërisht rastin e fëmijës i cili foli në ndjep, dhe në këtë rast kemi të bëjmë me atë që quhet djaloshi i Xhurexhit ose fëmia i Xhurexhit. Faktikisht profeti alayhis salam sqaron dhe thot, Xhurexhi ishte një adhurues i njohur ndër popullin e tij, pra në popullin e tij ishte shumë adhurues i njohur. Dhe ai shpesh herë për të adhuruar Zotin largohej nga qyteti dhe vendosej, si më thënë, në një kodër, në një mal. Ati kishte ngritur një kacolle dhe rrinte falë dhe lutje. Dhe shkputje nga rutina e përditshme. Po. Një ditë, ndërkohë që po fale, pra po krynte faljen e tij, e thret ema e tij. Dhe ai në ato momente, siç ishte namaz, mendoi, namazi apo nëna. Pastaj tha, po mbaroj gjithmonë me vete, po ja përparësi namazit dhe ti përgjigjem nënës. Nëna e thriti prapë për herë të dytë, dhe ky prapë sikur i erdhi zor apo ju duk gjë e rënd pus ta ndërpres namazin dhe tha, po e mbaroj namazin, pastaj ti përgjigjem nënës. Nëna e thirri për herë të tretë, o Xhurexh, edhe ai prap tha, ja sa ta mbaroj me vete gjithmonë, dhe e mbylli namazin e tij dhe pastaj u përgjigj nënës tij. Ndërkohë që nëna, përpara se ky të mbyllte namazin dhe të mbaronte lutjen, tha, Zoti të sprovoft me një femër të përdalë. Pra një lloj mallkimi nëse më thënë. Si një lloj bedoje, një lloj lutje kundër tij, domethënë një lloj mallkimi. E rëndësishme, kalon një kohë dhe një grua akuzohet në atë popull se ishte, domethënë, e përdalë dhe se ajo kishte bërë një fëmijë jashtë kurore. Si ta arsyetoi se cili është babai i fëmijës, tha, me që Xhurexhi është adhurues, njëri që është larg njerëzve, po ja hedh Xhurexhit. Edhe tha, djali është i Xhurexhit. Kur kam qenë një ditë në mal atje, kalova nga kacollja e tij dhe mbeta shtatzën me të. Kur njerëzit e dëgjuan fjalën e saj, shkuan te kacollja e tij, e gjuajtën me gur dhe e prishën, e shkatruan dhe e morën Xhurexhin në mënyrë që zbatohej mbi të ligji, kodit penal, mbi marrëdhëniet, le të themi, jashtëkurore. Kur e sollën, ai habitet, i thot asaj në syt njerëzve, ti më ke parë mua ndonjëherë? Po, i thot, kam parë tek ajo kacollja lart. Thot, po unë nuk kam parë ty asnjëherë. Thot, jo, jemi parë, thot atje, ky thot është babai i fëmijës. Thot Xhurexhi, mund ta sillni fëmijën këtu? Dhe e sollën fëmijën. Atëherë Xhurexhi në syt njerëzve i drejtohet fëmijës, i thot, kush është babai yt i vërtet? E ishte foshnjë, si nuk fliste. Po, ishte, si më thonë, në pelena. Ai tha, babai im është bariu. Dhe u kthye prapë në gjendjen e tij, fëmia. Normalisht njerëzit u mahnitën nga kjo mrekulli, themi, ky nderim që Zoti i bëri këtij adhuruesi, dhe i kërkuan atij ndjes dhe falje, dhe siç thuhet në hadith, i thanë, a na lejo që ta ndërtojmë kacollën prej floriri. Pra, përderisa ndodhi kjo gjë, domethënë se ky njeri ka pozitë tek me vlera shumë të mëdha tek Zoti. Ky tha, jo, ma ktheni kacollën ashtu siç ishte.
dhe ju kthye prapë për kushtimin dhe adhurimit të Zotit. Pra gjitha ndodhi tek nëna, pra mërzitja e nënës, pa durimi i saj. Ndërkohë shpesh ju ndodh dhe ju besoj që ju vijnë djemë të rinj të cilët janë duke u falur dhe prindërit ndoshta nuk e kuptojnë këtë pjesë të ibadetit dhe mërziten pse djali i vet nuk i kthen përgjigje kur është duke u falur. Çfarë përgjigje i jepni ju këtyre djemve, të cilët nëna apo prindi në këtë rast i thret për diçka dhe ata janë duke vazhduar adhurimin? Pra, cili do ishte, si thua, veprimi i duhur i xhurejit? Faktikisht namazi është dy llojesh. Namazi farz, i cili nuk ndërpritet vetëm nëse rrezikohet jeta e personit që falet ose jeta e dikujt tjetër. Në këtë rast lejohet ndërprerja. Përndryshe nuk lejohet ndërprerja. Ose është diçka e nevojshme që nuk mund zgjidhet pa lëvizjen e tij. Ndërsa nëse namazi është nafile, pra adhurim vullnetar, pra falje vullnetare, jo obligative, fakultative, atëherë në këtë rast njeriu mund ta ndërpresë edhe pa arsye, e jo më kur ka një arsye siç është rasti i nënës apo diçka tjetër. Ndërsa për sa i përket farzit, farzi nuk lejohet vetëm nëse rrezikohet jeta. Farzi janë 5 kohët e namazit gjatë ditës. Po, 5 vakte domethënë, nuk bën që ndërpritet vetëm nëse rrezikohet jeta e dikujt ose jeta e tij ose është diçka që nuk mund të veprohet pa lëvizjen e tij, po nuk është kusht që ta ndërpresi. Për shembull, është duke falur farzin, le të themi, dhe bie dera. Në këtë rast nuk mund të hapet dera vetëm se me lëvizjen e tij, dhe personi që është jashtë derës insiston, siç mund të jetë rasti i prindit ose i vllajt ose i fëmijës, atëherë në këtë rast i lejohet njeriu që të lëvizet, hapi derën edhe pse është në farz. Ose kur rrezikohet jeta e tij, siç është për shembull hadithi që thotë, nëse shihni gjatë faljes qarprin ose akrepin, goditini edhe nuk prishet namazi juaj. Pra, sepse rrezikohet jeta, pra bëhet fjalë për rrezikun e jetës, ka rënë flak ose ti je duke falur farzin për shembull dhe fëmia shkon dhe loz me korrentin ose merr një thikë apo diçka të dëmshme të rrezikshme. Në këtë rast absolutisht lejohet lëvizja. Këtu bëhet gjithmonë në farz, ndërsa në sunete ose në namazet nafile vullnetare absolutisht lëvizja është shumë më e toleruar, po edhe ndërprerja e namazit është shumë më e toleruar, sidomos kur bëhet fjala për prindin, kur bëhet fjala për një prind i cili ndoshta ose nuk e din se po falesh, ose nuk din rëndësinë që ka falja. Për këtë arsye, domethënë hadithi është një mësim për të gjithë ne që nëse jemi në një falje apo në një adhurim vullnetar, cili do qoftë ai adhurim, dhe ky adhurim bie ndesh me kërkesën ose dëshirën e prindit, ne duhet t'i japim përparësi dëshirës së prindit. Pra, pavarësisht se, domethënë, po në ndërpret dhe po bëhet sebeb që ne të shkëputemi nga një adhurim apo nga një falje apo nga një punë tjetër e mirë, përderisa dëshira e prindit është që kjo mos bëhet, nuk duhet bërë, përveç se nëse kemi të bëjmë me diçka që është obligative dhe detyrë. Pra, kur ne themi se në Islam renditja është i pari prindi mbas Zotit, kjo nuk është një fjalë që thuhet, domethënë thjesht teori ose fjalë. Jo, kjo është e vërtetë dhe urdhëron një shembull se si Zoti i Madh dha një ndëshkim një personi dhe pranoi lutjen e nënës kundër tij sepse nuk ju përgjigj. Me vërtet nuk e vuri prindin të dytin në renditje ose të parin mas Zotit, sepse Zoti vet ka lënë tolerancë. Pra, për adhurimet fakultative, për adhurimet vullnetare, ai vetë ka lënë këtë tolerancë. Kështu që njeriu nuk duhet të bëhet, domethënë, si më thën, më i ditur se Zoti për fenë e Zotit. Pra përderisa Zoti thotë në adhurimet vullnetare ka tolerancë, atëherë edhe ne duhet ta tregojmë të tregojmë më xhelos se veçanërisht për të rinjve dhe prindërve të tyre për shembull që nuk e dinë rëndësinë e namazit. Edhe të rinj, domethënë duhet të mësojnë këtë dallim mes namazit obligativ dhe namazit vullnetar dhe prindërit normalisht, domethënë është mirë që të vijnë në dijeni se fëmia nëse është duke u falur është mirë që mos shkëputet. Gjë tjetër që është shumë e rëndësishme është fakti që prindërit duhet të jenë shumë të kujdesur kur luten kundër fëmijëve të tyre. Pikërisht këtë duhet të theksoja, domethënë si u pranua kjo dua e cila fatikisht është një lloj, sa mund themi, është një lloj padrejësie që bë xhurexhi. Pra, a duhet të tregojmë ne si fëmijë shumë të kujdesshëm me prindërit tanë se ndoshta i mërzis ndonjëherë dhe ata dalin nga natyra e tyre dhe bëjnë lutje apo dua. Ne kemi dy gjëra, domethënë, dy gjëra në këtë hadith. E para që ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe mos i mërzisim, edhe nëse preteksti i mërzitjes tyre mund të jetë diçka që ka të bëjë me fen. Pra të mundohemi që mos i mërzisim. Përveç se prindërit kalojnë në ekstrem, duan që ne dalim prej besimit, duan që ne të lejmë faljen totalisht, duan që ne, domethënë, mos aplikojmë fen dhe besimin në jetën tonë. Kjo është çështje tjetër. Në këtë rast nuk i bindemi,
ama i respektojmë, i nderojmë, siç e thot Zoti në Kur'an, nëse ata mundohen që ti të kalosh në idhujtari, pra të lësh fen dhe besimin, në idhujtari mos ju bind atyre, ndërsa për çështjet e tjera respektoj dhe duaj fort. Pra, Zoti më tregon atë kufirin dhe virën ndarëse që ne duhet të kemi në raport me prindërit tanë. Mirë, po kjo nuk na përjashton që ne të jemi po fëmijë me këta prindër të sjellshëm, të edukuar, respektues në çështjet e tjera, të cilat nuk janë çështje fetare. Pra ne duhet të jemi shumë kujdesshëm. Shi, domethënë sa Zoti e merr në konsiderat atë ofshamën e prindit, mërzitjen e prindit, saqë i pranoi lutjen megjithëse fëmia ishte angazhuar në çfarë? Në një çështje adhurimi. Po nëse ne i mërzisim prindërit tanë për punë dynjaje, për punë kësaj bote, prindit thotë nuk duhet të thosh. Duhet të jetosh me mua këtu. Për shembull, nuk do të shkosh në Gjermani, siç e kanë dëshirë shumë. Nëse ai nuk don, sepse ka fëmijët vetëm për shembull, tek ai ka gjithë jetën e vet. Ndërkohë që kushtet janë dhe mundësitë janë, ndërkohë që ai thotë jo, unë dua të iki për një jetë më të mirë për shembull. Ndërkohë që jeta më e mirë është kur je me prindrit, sepse aty është xheneti, aty është kënaqësia e Zotit. Pra, po themi, nëse duaja e prindit u pranua kundër fëmijës, ndërkohë që fëmia ishte i angazhuar me një punë që ka të bëjë në fund fare me Zotin, një adhurim. Po nëse mërzitja apo hidhrimi i prindërve ndodh për diçka tjetër, absolutisht lutja është edhe më e pranueshme. Pjesa tjetër që ne duhet të shohim është kujdesi që duhet tregojnë prindërit. Duke qenë se prindërit kanë një pozitë shumë të madhe tek Zoti, një vend shumë të veçantë tek Zoti. Duaja e prindit, thot pejgamberi alayhis salam, nuk refuzohet. Në një hadith tjetër thot, kujdes, mos u lutni kundër fëmijëve tuaj, se mund të jetë një moment që Zoti i pranon lutjet. Pra ka momente në jetën tonë përditshme që Zoti hap derën e pranimit të çdo lutje. Dhe mund të jetë një moment që ti lutesh, mos e kthef shkokën, mos e pruf shkokën në shtëpi, siç mund të jetë në vdeksh, ku dëgjon mos ta pafsh fytyrën. Edhe mund të jetë një moment që pranohet çdo lutje. Edhe pastaj pendohemi, na vjen keq pastaj të gjithëve pse u lutëm kështu. Thonin dietarët, nëse fëmia të mërzit për diçka, lutu për mirë. Për shembull, Allahu tu zoft. Zoti të bekoftë bir, por nuk e bëre mirë kështu. Siç tregohet për shembull për njërin nga imamët e Qabes, tregohet që sa herë mërziset jemën e vet, thoshte Allahu të boft imam të Qabes. Sa herë që e mërziste nënën e vet, edhe nuk sillej mirë, thotë Zoti të boft imam të Qabes, vetëm ai mund të rregulloj ty si njëri. Edhe ai shpreh imamëve të Qabes sot. Pra kush ideja domethënë është që prindit duhet të jenë shumë kujdesshëm, prindit duhet të kuptojnë pozitën që u ka falë i madh i Zot. Për këtë arsye dhe duhet të jenë shumë kujdesshëm. Ta shfrytëzojnë pastaj pozitivisht. Për mirë, ta shfrytëzojnë për mirë, le të luten për mirë, edhe kur ndonjëherë fëmijët i mërzisin se sa një lutje e cila ndoshta mund të pezullojë suksesin e fëmijës në dy botët, jo vetëm jetën e kësaj bote. Për këtë arsye, domethënë prindit duhet të jetë shumë i kujdesshëm, duhet të jetë shumë i matur kur lutet, sepse më të vërtetë domethënë mund bëhet sebeb një lutje që fëmia domethënë ta psojë rënd. Urdhëro rasti i Xhurejxhit, i cili u përball, ky ishte më adhuruesi në popullin e tij, thot profeti alayhis salam, i njohur në popullin e tij si adhurues. Domethënë ka ca njerëz që dallohen me disa gjëra, për shembull ka njerëz që dallohen me bamirësinë, ka njerëz që dallohen me adhurimin, ka njerëz që dallohen, le të themi, me zanatet e tyre, dikush doktor, dikush është politikan. Ky ishte i dalluar në adhurim, domethënë fytyra e tij, me sa duket, s'kish parë ndonjëherë femër të përdal. Edhe Zoti i Madh sprovoi që të përballet me një situatë tillë apo me një rast tillë. Pse? Sepse e la masdore fjalën ose thirrjen e nënës. Pra ajo i thirri o Xhurejxh dhe ky nuk u përgjigj, tha namazi apo nëna. Ndërkohë tek historia e gjejmë dy herë rastin kur Allahu del në mbrojtje, po themi atyre të cilët ishte për padrejsinë, sa mund themi kështu. Edhe nënës i doli në mbrojtje, ja pranoi duan, sepse ajo ishte një drejtë e saj që djali të përgjigjej. Djali të përgjigjej dhe duhet ta shkëpuste namazin. Po ndërkohë dhe djali i doli në mbrojtje në momente kur po i bëhej padrejsi, që u akuzua për immoralitet. Pra është një ligj i Zotit që ju del gjithmonë në mbrojtje atyre të cilët ju bëhet padrejsi, edhe pse ndoshta situata mund të ketë fazën e sprovës, do të thënë mund të zgjas pak padrejësia, po përfundimi është që Allah është në mbrojtje të atyre që bëhet padrejti. Në përgjithësi e drejta nuk humb asnjëherë. E drejta mund të vonohet, e drejta mund të fshihet për një kohë, po do të vijë një moment që e vërteta dhe e drejta do të dalin. Në përgjithësi, ligji i Zotit është që e drejta dhe e vërteta zbulohet qysh në jetën e kësaj bote. Qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. Thuaj, erdhi e vërteta, u shfaq, u deklarua e vërteta dhe u mbulua dhe u fsheh e kota. Pra do të vijë një moment, një ditë gjërat do të sqarohen. Dhe në përgjithësi
gjërat që janë këtu në jetën e kësaj bote. Në përgjithësi, e drejta është diçka që, si më thënë, ka të bëjë direkt me Zotin e gjithësisë. Allahu nga emrat që ai posedon është i vërteti dhe i drejti. Kështu që është e pamundur që diçka që ka të bëjë me emrin e Zotit, i vërteti dhe i drejti të fshihet, sepse i drejti dhe i vërteti nuk e fshet vërtetën, do ta shfaqë. Kështu që është e vërtetë që njeriu mund përjetoj momente sprove, mund përjetoj ndoshta edhe vuajtje, edhe si më thënë, edhe dënim padrejtësisht. Mirë po, Zoti i Madh do ta nxjerrë të vërtetën. Në këtë rast, faktikisht, Xhurexhi nuk është se ju bën ndonjë padrejtësi. Pra, Xhurexhi mori atë që meritoi, sepse në të gjithë, domethënë lind pyetja tani, Xhurexhi e dinte që duhet ndërprerë namazin kur thret nëna apo jo? Absolutisht. Sepse ky ligj është në të gjithë profetët. Pra nuk është një ligj islam ky që kur njeriu është në një adhurim vullnetar dhe prindi kërkon prej tij diçka, duhet ta ndërpresë adhurimin vullnetar dhe të përgjigjë prindit. Ky është ligj tek gjithë profetët, pra nuk është diçka e re. Në të gjithë kohët kanë ndodhur kështu. Mos ta dinte një gjë të tillë, ose nëse Xhurexhi do të mendonte se kjo nuk lejohet, nuk do të pranojë duaja e nënës. Xhurexhi e dinte, dhe argumenti që Xhurexhi e dinte ishte në dilemë. Ta çfarë bëj, ta mbaroj apo ti përgjigjem nënës, namazi apo nëna? Pra, nuk është se Xhurexhi nuk e dinte një gjë të tillë. Xhurexhi e dinte që kur thret prindi duhet ndërprerë namazin. Për këtë arsye do u pranua duaja e nënës. Po njëkohësisht Zoti i Madh, domethënë, njeriu i pastër nuk e lën asnjëherë në balë. Vjen një moment aty ku ai ka më shumë nevojë për Zotin dhe për argumentat e Zotit, dhe Zoti mund të bëjë përpara tij mrekulli. Siç ndodhi me rastin e këtij fëmije, i cili deklaroi se biri i kujt ishte në të vërtetë. Pra ishte biri i Bariut dhe jo biri i Xhurexhit. Pra Zoti i Madh në të dyja rastet i dha gjithsecilit atë që meritonte, dhe e vërteta dhe e drejta e Zotit shkojnë në vend. Si në rastin e nënës, që është obligim i fëmijës të përgjigjet prindit, po edhe në rastin e Xhurexhit, kur ajo u akuzua për një akuzë e cila ishte tej asaj që ishte lutur ema për të. Ema ishte lutur dhe kur u lut tha, Allahu të sprovoft që të përballesh me një femër të përdal. Si më thën dënim për të, përballesh me një femër të përdal, me sa duhet ky s'ishte përballë ndonjëherë me një femër të përdal, sepse ishte përkushtuar vetëm në adhurim, gjithë jetën e kishte kaluar në adhurim. Dhe kaq ishte duaja e nënës. Pjesa tjetër, fëmijë me fëmijë janë djalin e ka me Xhurexhi. Ishte intrig pastaj i morales. Kjo ishte tepër, domethënë, kështu që Zoti i Madh pranoi duan që ishte përballja dhe i dha Xhurexhit mrekullinë, që do të thotë Zoti i robën e tij dhe adhuruesin dhe të përkushtuarin ndaj Zotit nuk e lën asnjëherë në balë. Dhe kur njeriu është i sinqert me Zotin, pavarësisht gafave që mund të bëj, pavarësisht gabimeve që mund të bëj, mirë kur është i pastër dhe i sinqert, Zoti vjen një moment që e nxjerr nga situata dhe tregon se si është e vërteta, ose domethënë është në krah të tij dhe është në ndihmë të tij dhe bën mrekulli për të vërtetuar fjalën e tij apo të vërtetën e tij apo për ta çuar në vend drejtën e tij. Po të shkëputemi vetëm për pak momente dhe rikthehemi pas pak, ndërsa miq, shihemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi sërish bisedës tonë në pjesën e dytë të miq, dhe hoxha i nderuar Ahmed Kalaja po shpjegon dobit dhe urësitë e ngjarjes së një prej adhuruesve më të mëdhenj në historinë e njerëzimit, që ishte Xhurexhi. Por ju thatë që ai ishte adhurues dhe veçanërisht njëri që kishte raporte speciale me namazin, sa mund të themi kështu. A do thotë kjo që edhe ne duhet të kushtojmë më tepër rëndësi ibadetit dhe veçanërisht namazit, edhe përballë padrejtësive që na ndodhin, akuzave që na ndodhin në jetë, sepse nga një akuzë Zoti e nderoi. Pra, jo thjesht e tejkaloi padrejtësinë, po u kthye në njëri akoma më të nderuar dhe më të vlerësuar. Adhurimet në përgjithësi dhe sekretet në adhurim që mund të ketë njeriu me Zotin e tij, patjetër që do japin efektin e tyre edhe në jetën e kësaj bote. Pra nuk është thjesht një shpërblim dhe një mirësi që njeriu arrin në botën tjetër, po Zoti i Madh e shpërblen njeriu edhe në jetën e kësaj bote për mirësitë që bën, për adhurimet që bën. Mirë po, më speciali dhe më i veçantë ndër të gjitha adhurimet është namazi i njeriu. Pse? Sepse namazi është takim special me Zotin. Pra në momentin që njeriu lidhet në namaz dhe thot Allahu Ekber, ai ka filluar një komunikim të drejtë për drejtë me Zotin. Pra është një audiencë dyshe. I pari është
Zoti dhe i dyti është njeriu që po flet dhe po komunikon me Zotin e tij. Dhe kjo gjë, domethënë, absolutisht nuk mund t'i humbi njeriu. Për këtë arsye unë them që rregullimi i namazit ton është sekret, jo vetëm për të dalë nga hallet, nga akuzat dhe që e drejta jonë të shkojnë në vend. Jo, rregullimi i namazit do të thotë rregullimi i jetës tonë përgjithësi, sepse profeti alayhis salam e përngjasoi namazin në një hadith me boshtin. Në momentin që është boshti, çdo gjë funksionon mirë. Në momentin që nuk është boshti, ose boshti është i lëkundur, ose boshti është i shtrembëruar, ose i dobët, atëherë çdo gjë që ka të bëjë me këtë bosht ka tronditje dhe lëkundje. Pra, ne duhet të rregullojmë punën me namazin ton, sepse është boshti dhe thelbi dhe esenca dhe dallimi dhe besa që ne kemi me Zotin. Dhe në momentin që ne punët me namazin i kemi mirë, do të thotë se kemi krijuar një raport shumë të mirë me Zotin. Dhe kur ke një raport shumë të mirë me Zotin, pavarësisht se të sprovon, ama ai do të jetë mbrojtësi yt më i mirë. Pavarësisht se mund të kalosh një sfidë shumë të fortë, Zoti do t'japi ty edhe një ndihmë më të fortë se sa sfida që po kalon njeriu. Kështu që ky është një mesazh, domethënë që të rregullojmë adhurimet tona, të bëjmë ashtu siç duhet, të jemi të përkushtuar gjatë adhurimeve në përgjithësi dhe sidomos në namazet tona në veçantë. Sepse një lutje që njeriu e bën namaz, një dua që njeriu mund ta bëjë në sejdën e tij, mund të jetë shkak dhe sebeb që njeriu mos shojë asnjë të keqje, asnjë jetë të kësaj bote, asnjë jetë në botës tjetër. Kështu që, domethënë, një namaz i mirë do të thotë një sukses i madh në raportet tona me Zotin. Dhe në momentin që ti ke punë të mirë me Zotin, ti je i sigurt se Zoti nuk do të tradhtojë dhe Zoti kurrë nuk do të lejë masdore. Ndërkohë, jeta, po themi, e Xhurejshit ishte fokusuar, nëse mund ta kuptojmë kështu, te kjo kasodhja. Dhe dikush mund ta marrë si mesazh që largimi nga problematika dhe shoqërisë të bën një adhurues të madh. A është ky një mesazh i keq kuptuar? A është kjo, po themi, një lloj shmangje e problematikave, sfidave që njeriu duhet të përballet me përditshmërinë e tij, apo kështu është natyra e adhuruesve? Shif si është puna. Njeriu në raport me shoqërinë ka dy momente. Momenti i parë ku ai nuk mund të bëj asgjë në shoqëri. Dhe shoqëria, domethënë, siç themi ne shqip, ka marr fund. Dhe nuk ka më premisa për të rregulluar. Situata e Xhurejshit ishte një shoqëri jo normale, se mund themi kështu, një shoqëri degraduar. Atëherë në rast njeriu mund të shkëputet për adhurim. Nuk po flasim për Xhurejshin, po flasim si ligj. Si ligj, njeriu mund të shkëputet nga shoqëria, madje obligohet të shkëputet nga shoqëria, atëherë kur shoqëria nëse do dominon e keqja. Dominon e keqja dhe nuk ka hapësirë për të ndryshuar për mirë. Në këtë rast veprohet ai hadithi që tha profeti alayhis salam, merr një tuf dele dhe shkon mal. Ruaj fen tënde aty me bagtitë tua derisa të vi vdekja. Ama nëse në shoqëri ka hapësira për ndryshim dhe ka mundësi për rregullim dhe ka mundësi për përmirësim, në këtë rast muslimanit i obligohet që të rinë në shoqëri, të përmirësojë dhe të rregullojë. Siç tha profeti alayhis salam, një musliman dhe një besimtar i cili aneksohet, shkëputet, veçohet nga njerëzit, dhe një besimtar i cili rrin me njerëzit, përzihet me njerëzit, i pari nuk vuan dhe nuk ka sprova, se është shkëput nga njerëzit, siç tham shembull e tij që mori një tuf dele dhe ikun mal, ndërsa i dyti tha sprovohet dhe vuan për njerëzve. Tek Zoti, i dyti është më i mirë se sa i pari. Pra një besimtar i cili rrin me njerëzit, përzihet me njerëzit, vuan dhe duron sprovat që i vijnë për njerëzve, është më i mirë dhe më i dashur tek Zoti se sa një besimtar i cili shkëputet për njerëzve dhe nuk ka sprova dhe nuk ka vuajtje për njerëzve. Pra, është ajo që ne e themi gjithmonë. Ka salih edhe muslih. Ka njëri të mirë, ka dhe përmirësues. I mirë është e lehtë me qenë, përmirësues është i vështirë. Për këtë arsye profetët kur flasin për misionin e tyre në Kur'an, çfarë thanë? In uridu illa al-islaha mastata'tu. Unë dua të përmirësoj gjendjen. Pra profetët nuk kanë ardhur për të rregulluar veten e tyre, po kanë ardhur për të përmirësuar gjendjen e popujve. Edhe i miri, nëse i miri do të arratiset, nëse i miri do të ikë, nëse i miri do të largohet, atë çfarë mbetet për popullin? Ne kemi shembullin më të bukur rastin e Yunusit alayhis salam. Eftoi popullin islam si u përgjigjen. Eftoi popullin islam nuk i përgjigjen. Eftoi popullin islam nuk i përgjigjen. I thoshte ore përgjigju se jam i dërguar i Zotit, si përgjigjeshin. I kërkonin mrekulli, u jepte mrekullit. Prap nuk i përgjigjeshin. Vetëm Yunusi ishte besimtar në popullin e tij. Asnjë nuk i përgjigjej askush. Dhe ju tha se Zoti i tha, nëse ju nuk përgjigjeni, do t'ju vi dënimi i Zotit. Ata edhe më shumë u tallën edhe e vunë lojë. Dhe filluan Yunusi si profet filloi të shifte shenjat e para
të dënimit të Zotit. Yunus alayhis çfarë bëri? U largua nga populli i tij. Mirë, po nuk mori miratimin e Zotit. Dhe pastaj dim se çfarë ka ndodhur me Yunusin alayhis salam. Pra, pse? Sepse ai u largua pa i dhënë Zoti okejin. Domethënë ti nuk mund të largohesh nga një popull vetëm se nëse ke argument fort, sepse Zoti do të pyesë, thotë pse nuk shndrove për të rregulluar njerëzit, për të përmirësuar, aq sa ke mundësi. Pra, me qenë i mirë është e lehtë, po me qenë përmirësues dhe rregullues është e vështirë. Atëherë edhe pozicioni i besimtarit, domethënë, nëse ai ka mundësi të përmirësojë dhe të rregullojë, atëherë duhet të qëndrojë edhe nëse sprovohet edhe nëse ka vuajtje. Pse? Se këto vuajtje dhe këto sprova në një moment mund të shërbejnë për reklamimin e të vërtetës së tij. Ashtu siç ndodh me të kotën, sa herë e kota është bërë objekt bisede dhe është reklamuar vetëm se është përfolur, vetëm se le të themi ka vuajtur ose është dhunuar dhe ka pas njerëz nga shoqëria që janë bërë me të kotën vetëm për faktin se pse duhet dhunohen këta njerëz, pse duhet diskriminohen këta njerëz. E njëjta gjë është edhe me të vërtetën. Pra nëse dikush diskriminohet, dhunohet dhe vuan për shkak të vërtetës, pavarësisht vuajtjeve personale që ai ka, mirë po faktikisht reklamohet e vërteta. Dhe njerëzit fillojnë të diskutojnë për të vërtetën dhe ka njerëz cilët do të bëhen krah i të vërtetës, edhe pse ndoshta nuk janë fare me të vërtetën, siç ndodhi me Hamzain, radiallahu anhu, i cili kur i thanë që Ebu Xheli dhe ata kokat dhe paria kurejshite po ofendojnë dhe po shajnë birin e xhaxhait tënd, ai shkoi dhe e goditi Ebu Xhelin. Ndoshta ka qenë hera e parë që Ebu Xheli në syt njerëzve merrte goditje nga njëri si Hamzai. Ebu Xheli çohet, i mërzit, çohet, i nevrikosur, po edhe i habitur. Po, çfarë ndodhi? Po ti çpate, si më thën. Tha si ti tha ofendon atë dhe unë jam në fenë e tij. Hamzai nuk ishte as pak në fenë e Muhamedit. Pastaj shkoi dhe deklaroi shahadetin tek profeti alayhis salatu selam. Pra, e përfolmja e të mirës, vuajtja që po kalonte e mira, që ishte rasti i profetit alayhis salam, ata sahabët cilët kishin pranuar Islamin, u bë sebeb që dikush i dilte në mbrojtje. Dhe nuk janë parë muslimanët më të krenuar në kohën e Mekës sa në dy raste. Rasti kur Omeri u bë musliman dhe rasti i Omerit kështu ka ndodhur njëjta gjë. Dikush vuajti që Omeri u bë musliman. Edhe rasti i Hamzait. Nga këtu pastaj filloi. Pra çdo situatë pastaj ka dhe urtësitë e veta dhe dobitë e veta. Kështu që pra ideja kush është më e mira për ne? Më e mira për ne është të jetojmë në vendin tonë. Po, njeriu mund shkëputet për një kohë të caktuar, mund shkojë në umre për të qenë i qetë. Mund dali me familjen e tij 1 javë, 2 javë që të jetë i qetë në adhurim, nuk përbën asnjë lloj problemi. Mirë, po që njeriu domethënë të shkëputet se ndihet më mirë, edhe në shtëpinë tënde, ti mund të jesh shumë mirë natën. Se ti thu ka zhurmë në qyteti natën. Adhuron Zotin ka shtëpia në tokë që me lajket i njohin për shkak të adhurimit që bëhet në tokë, për shkak të Kuranit që lexohet në tokë, për shkak të adhurimit të madh që bëjnë njerëzit. Dhe kur vdesin këta njerëz, me lajket, domethënë e humbin shenjën, domethënë nga që nuk ka më njerëz që e bëjnë të njëjtin adhurim, humb ajo drita e Zotit në këto shtëpia. Kështu që ne mund ta bëjmë këtë gjë në shtëpiat tona. Pastaj mos flasim për një shoqëri si kjo, e cila domethënë ka qenë një shoqëri shumë më primitive, situata kuptohet që ka qenë shumë e thjeshtë, merr mend Xhurexhi nuk ndërtoi një shtëpi, një vilë në mal, po ndërtoi një kacolle. Pra bëhet fjalë për një shoqëri e cila është shumë primitive, nuk ishte në kushtet tona siç jemi ne sot. Se ndoshta njeriu në kohën e Xhurexhit po të kishte një kacoll mes qytetit për të fal, edhe zhurma do të vinin etj, po sot i ke të gjitha kushtet, i ke të gjitha mundësitë. Pra nuk mund bëhet analogjik, kjo ishte ideja. E kuptoj. Ndërkohë një mesazh e marrim dhe nga gruaja morale dhe populli që e pasoi atë. Pra jo çdo fjalë dhe jo çdo akuzë duhet marrë si e drejtë dhe e vërtetë, sepse pavarësisht se shitet si e vërtetë, pavarësisht se si mund të montohet ose mund të fabrikohet. Pikërisht, domethënë njerëzit e besuan fillimisht të grua sepse ajo nxori fëmijën e vet dhe bëri një dëshmi kështu publike. A do thotë kjo se duhet të tregojmë të kujdesshëm dhe jo gjithmonë të marrim të mirëqen akuzat që mund të dalin her pas here. Një nga problemet më të mëdha, domethënë që vuan sot shoqëria në përgjithësi është marrja e lajmit pa qenë i sigurt për vërtetësinë e lajmit. Jo vetëm marrja e lajmit, po shpërndarja e lajmit, besimi i lajmit dhe, si më thën, solidarizimi me palën e cila loton apo bërtet apo ankohet. Dhe faktikisht Zoti këtë në Kur'an e ka dhënë si ultimatum.
Ja ju alladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. O ju që keni besuar, nëse ju vjen lajmi nga një burim jo i besueshëm, pra një burim i cili mund, atëherë thot sigurohuni. Pra Zoti thot sigurohuni, pra jo çdo lajm, jo çdo kush që vërtet, jo çdo kush që ankohet dhe jo çdo kush që qan mund të jetë me të vërtetën. Sa herë ka ndodhur historia e Xhurexhit në jetën tonë, njerëz të pafajshëm, njerëz të pastër janë akuzuar, janë baltosur, dhe në fund fare është vërtetuar që nuk është e vërtet, ka qenë një trill. Unë një ditë zgjohem pikë mëngjesit dhe gjej në faqen e parë të gazetave imami i rrugës Kavajës, emër tjetër komplet, tjerë deri në fund. U çudita, u habita. Ora thash, kush ka ky imam i rrugës Kavajës? Dhe një pjesë pastaj që e kanë shpërndar duke besuar. Shpërndarja e ku dëgjon, u bë lajm. Ai pra ditë ishte lajm, pavarësisht se të nesërmen në emision u tha ose nuk e kemi thënë, po nuk kishim për qëllim imamin, po një besimtar. Pjesën e dytë nuk e përmendi me askush, ndërkohë që pjesa e parë u bë lajm. Sa herë ka ndodhur kështu, domethënë, ky ishte një rast i thjeshtë nga shumë raste që mund të kemi përjetuar, që na janë putur fjalët, dikush i ka shitur si të vërteta, si qëndrimet tonat, ndërkohë që absolutisht po ta shohësh ligjëratën nga fillimi deri në fund, para mbrapa, si është trajtuar, këtë temë tjetër, këtë diskutim tjetër. Pra dua të them që njeriu duhet të jetë shumë i kujdesshëm dhe prej kësaj mund binë edhe muslimanët, që do të thotë i merret i putet fjala apo fjalia dikujt që ndoshta edhe mund të ketë bërë akuzat pa drejta ndaj islamit, ndaj muslimanëve të tjerë dhe dikush ja kput fjalën, ndërkohë që ai mund të ketë thënë gjë tjetër, pra edhe ne mund të jemi viktimë e këtij problemi. Pra, duhet të jemi të kujdesshëm dhe se jo çdo kush që paraqet një lajm, ai lajm duhet besuar e jo më keq duhet shpërndar, sepse në momentin që shpërndahet, ti bësh pjesë e krimit. Profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, kush e shpërndan diçka pa qenë i sigurt se është e vërtetë apo jo, ai tek Zoti konsiderohet gënjeshtar. Pra edhe nëse lajmi është i vërtetë, po ti thjesht nuk je i sigurt, të erdhi lajmi dhe shpërndave. Vetëm se për shpërndarjen pa qenë i sigurt, ti futesh tek Zoti ndër gënjeshtarët. Pra njeriu konsiderohet tek Zoti gënjeshtar, përse për guximin që pati për të shpërndarë një lajm pa qenë i sigurt. Tek shumica e përdorjes së rrjeteve sociale ky hadith është haruar me siguri sepse shpërndahen është opsioni aty shumë i kollajshëm. Share pafund lajmeve jo vetëm lokale, po edhe ndërkombëtare që nuk kemi as akses për të vërtetuar pastaj. Hoxh Zoti shpëleft për gjithë shpjegimin e kësaj historie. Amin dhe. Për miq, këto ishin minutat e emisionit sotëm, folëm për një adhurues dhe urtësitë që nxorëm nga kjo histori, mesazhet e tij. Kjo histori, ashtu siç Hoxha e përmendi, përditësohet vazhdimisht. Tregojmë të kujdesshëm ndaj akuzave, po tregojmë të kujdesshëm edhe nga të drejtat që kanë të tjerë, veçanërisht prindrit tan. Zoti ju shpëlojë që na ndoqët mirë të takoheshim. Selam aleikum. Mm-hmm.